4 ditë më parë, 29-vjeçaria Sara Bajramaj, nonë e një djali të mitur, do të shkonte në spitalin e Vlorës për të marrë ndihmë mjekësore. Mjekët konstatuan shenja dhune. Mënyrë pas kësaj, njoftuan komisariatin e policisë së qytetit bregdetar, të cilët, pasi kryen hetimet e nevojshme, arrestuan babajnë e 29-vjeçares, bashkëshortin dhe vëllain e saj. Por, çfarë ndodhi me të vërtet në familjen Bajramaj? Cili është qëndrimi i nonës së 29-vjeçares. Këtë do ta ndjekim sot në Jetë Shqiptare. Këto lene që japin puna Vlorë janë të tëra të njëshë, nuk e kuptoj dotë sa si e sajojnë. Edhe jam shumë atë rekur në maksimum për këtë rase. Unë vajza ime është asimun që me përvjeqe me epilepsi me krizë. Momentet të caftuare. Edhe kam thënë, jo që kam të martuar me një fëmijë, po sikur nuk qonë nga martuar një prindit, që jetë një burë të fejuari, duke ditur që akoma se kishte marë burë, edhe pas kishtë pasur, pas ka marë pjesë në ndodhin që ndodhi. Në faktu e... Ani si mund të marri pjesë një person, që unë nuk e kam fëtur akoma, ose pretendohet që unë nuk e kam vërdëndër, edhe të vitë dhunaj fëmijë ti, me kupton? Që një gjithë të ti nuk e bën as prindi, asë bashkëshorti saj që ka 6 vjetë martes, edhe asë vëllai saj që ne jemi të përkujdesuar deri në maksimum. Pra ti po thuaj që nuk ka patur dhunë? Nuk ka pasur fare, si është neve kemi mbajtur nga duart, në momentin që ajo ka qenë në të krizën e sipër, se ka që 2 vjetë që të ta shëvua, edhe kurohet me mjekime të regullta, që këtu në Shqipëri nuk egzistojnë fare, jam munduar të rjetën që t'ja marë në Itali, në Europë, kur i tam, edhe në hedhin të atyra që unë, këto si janë fare, s'ka në lidhje fare. Kupton? Ne kuptoj. Këtë të gjithë e ka bërë mjeku ligjori spitali, që ndodhen të tre brënda ata sot aty, pa pikën e lidhjes, veza ku qartësuan pas tre ditve, ty ditve, dhije kam qërë të noteri aty, ka bërë të reshe që kam qene pa dhe dishme që qka kam bërë. Gjatë në gjithë si për debate, ka familja, si qëto njeri, se s'ka familje që mështu këtë debate. Pa tjetër, pa tjetër. Dhe këshu që s'kam përse t'ja bëja një gjithë të tjilë, që të ushtroj adhonët e një fëmi kur e di që unë kam sakrifikuar jetën për të. Vajza me kë jeton të? Vajza jeton në shpi, me mua, jeton në kujdesën, ja kam rritur dhe fëmin, dhe të gjitha ka për kujdesën time të veçan. Pse duhet, dhe më thënë, policia të bënda arestime kur nuk ka patur dhunë? Atë po them, edhe të mje poligjori që vajta pashaportin të është e shë, nuk figurojnë të tjeva gjëra. Tani, nuk e di si darin të lajme, tani që po më bua mua brëna buri 60 vjeç, që është njëri nderuar kur i thonë, djali 25 vjeç edhe dhëndri se 4 është dhëndri. Ka 7 vjeç, të mine ka 5 vjeç djali. Kam vajtur direkt në spital, jam ankuar aty tek oficeria policisë që ka mbushur dosin, dhe më ka thënë që ti zonjë u luat jetë ajnë ti më të dëgjove mua që jam nëna e saj. Se unë e di gjarin kanë qënë dëshmitare vetë për këtë punë. Atëherë, edhe një gjë. Në momentin... Nuk jam doktoresh, më thamë, një sekundë, më thamë, nuk jam doktoresh, më thamë, që të një urdhëro raportin mjekësor, urdhëro vajza shkuar në Amerikë, në Zvicër, në Francë, kam bërë gjithë botën për këtë fëmijë tash, dhe ti më thoa mua është ushtruar unë thjesht e kemi mbetur na krat na puna e kortë, se kjo, se në ato momente ka ashu, do me thënë që e kam mbetur na duart, kishin dalë shënjat, ose kishte vrasje ose goditje. E kuptoj. Që e bërë ajo. Dhe nuk më pranoj oficeria policisë që unë më thama unë aty sa unë janë feministe dhe kaloj direkt letër për gjyqë. Pra ju po thoni, në momentin që ka ndodhur gjëja, vajza ka qënë në kriza epilepsie dhe bashkëshorti jot, baba i vajzës, dhe bashkëshorti i saj i ka ofruar ndihmë. Dhe kjo ka qënë gjithçka. Po normalisht. Ajo, kjo i ka lëlloj në krizasht, edhe i jetë edhe në gjume, dridhe me konfuzionet të trupit, i jetë edhe në këme nervozisë, më gëpton si ndodhë, darit se në të shfarë mënyrë është, në të t'indodhë, jetë edhe që vata... Dhe vajzën e dërguat me njerë në spital? Vajzë i thjesht për të kuruar nga... Se kisht, kush e dërgoj? Ka dhimbje koke të forta, a nusi e dialitin. E mori në makinë, hajde dhe të të bëj një qetsuse, për të qetsuar. Këto i thanë që se atyre në spitalin e mërë policinë, nuk ka bërë denoncim bajza në policinë nga prindrit, nga burin, nga vllai. Ka bërë një pyetje, si femër, jo si gazetare. Të gjitha këto që thua,
nuk janë të ndikuara nga asnjë lloj pjese të tipit që duhet të mbrojë bashortin apo të gjitha me radhë, pra janë të gjitha reale dhe të vërteta. Në çfarë mënyre Në kuptimin, këto që të thashun po, janë të gjitha po, reale. janë të pandikuara dhe të pa, do më thënë është Po janë të versioni... pandikuara, unë të atë në sinceritetin më të madhë, se nuk janë të thashë që s'kam të dhëmë të mintim e ratë të pa, ku të të i mëshi martuar me të djallë, ka një martes për 7 vitesh, djallin e ka 5 vjetës. A një si mund të që shkuaj lajnë e të ati që nuk doni të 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 A një si, unë ku nuk e kisha të të ju asë të djallë, ose ku nuk dhe, si mund të dinte të pote i krytë rinë dhe fëmijë tim, e para do isha unë si nënë që nuk do lejoja burin, apo djallin të më dhonon të qupën, se unë ishë kam qënë vetë në shpi, si mund të lejoj nëna burin të raj fëmin, si mund të lejoj nëna vlajnë të raj apo bashkëshëti që me ndojnë ta, që pa e zahime nuk ishte e të juar dhe kërkoj unë të jetja burë. Po jemi në 2024, majzë, më nuk jemi në shekullin e... që të rinë të gjykoj për minë të do marri. Okej, okay, nuk e do. E zhjith veqër ato, nuk jam... Nuk e di, unë jam e... Si që ato të themi, janë shumë e... Shumë e shetë që apritë.